pas humbjes 0-3 një javë më parë në Tiranë me skuadrën kryesuese Barleti Volley, Teuta në voleybol për femra regjistron një tjetër humbje, këtë herë në shtëpinë e saj përballë Tiranës me rezultatin 1-3. E përsia në lojë e vajzave të Tiranës ishte e dukshme, me një organizim më të mirë si në sulm, ashtu edhe në blok. Në 4 sete të luajtura, Teuta arriti të fitoj vetëm setin e dytë në shifrat 25-22, ndërkohë 3 setet e tjera u fituan nga Tirana, respektivisht seti i parë 25-23 dhe 2 setet e tjera në shifrat të njëjta 25-16, duke fituar në këtë mënyrë Tirana kret ndeshjen me rezultatin 3-1. Pas kësaj fitore e të arritur në Durrës, trajneri i Tiranës Adrian Gorenza u shpreh. Me ekipi Teutës ka vajza që kanë luajtur në kampionatin tonë dhe janë vajza shumë me përvoj dhe ne nuk e kishim kaq të lehtë, por ekipi jonë u mobilizu në gjitha drejtimet dhe arriti që ta kurzoj me sukses të fitore. Si shikoni ecurinë e Tiranës duke pasur parasysh se keni edhe një kundërshtar të fortë përballë siç është UMB Volley? Kam parasysh objektivat për titullin kampion? Ne do të punojmë, nuk është puna, se në sport janë gjithë të barabartë, në fund fare pastaj derisa të vi play-offi ne kemi akoma. Ne do të punojmë akoma më tepër pse se këto janë një pjesë e këtyre janë vajza të reja që duan një çik më tepër punë që të arrijë ajo lloj suksesi. Me këtë fitore, Tirana ruan pozicionin e dytë në renditje me 22 pikë, 4 pikë më pak se Barleti Volley që kryeson kampionatin e voleybollit të femrave.